Mi mbrëma të ndërruar teleshikues, ja ku jemi sërish së bashku këtu në studio në Adria Sport, aty ku do të flasim për sportin, ku do të flasim pikrisht për disiplinën e basketbolit dhe për të diskutuar rreth temës e basketbolit dhe zhvillimeve të fundit në qytetin bregdetar. Kam tre të ftuar të cilët me ta do ndajnë mendime të ndryshme, sidomos përsa i përket akademisë së basketbolit të UTA, por në pjesën e dytë do diskutojmë edhe rreth finaleve të kampionatit kombëtar të basketbolit, ku në finale kanë dalë dy skuadra të qytetit bregdetar të Durrësit, siç është Teuta Basket dhe Goga Basket. Ato do ndajnë titullin kampion në 5 ndeshje, të cilat do të fillojnë që prej fundjavës që prej kësaj fundjave, që prej ditës së diele, dhe pa humbur kohë do doja t'ju prezantoja me të ftuarit e mi të ditës së sotme. I ftuar sot është trajneri i Teutës B, Ilija Xhako. Ilija, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Dhe falenderojnë që na thrishni për të dhënë mendimet tona për basketbollin dursak. I ftuari tjetër është Ferdinand Hila, trajner në Akademinë e Basketbollit të UTA. Mbrëma. Mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kemi të ftuar sot edhe Ondis Priftin, është trajneri i vajzave të moshës 19 vjeç, kam përshtypjen apo jo? 19 vjeç. Mbrëma, mirë se u gjeta. Është kënaqësi t'ju kem sot në studio dhe për të diskutuar rreth temës basketbollit në tërësi, edhe për vetë faktin, Ilija, që kemi mbritur tashmë në finalet të kampionatit kombëtar të basketbollit, ku si asnjëherë tjetër në histori dy skuadra bregdetare tashmë përballë njëra tjetrës. Realiteti flet vetë që të dyja këto skuadra janë më të mirat në këtë kampionat kombëtar që zhvillohet në Shqipëri. Natyrisht ka progres si nga Teuta Basket, ashtu dhe nga Goga Basket. Po ne kryesisht do flasim për Teutën, sepse Teuta është ekipi i qytetit Durrësit. Pa diskutim. Që përfaqëson qytetin e Durrësit. Dhe këto vitet e fundit ka marrë një zhvillim, me thënë të drejtën, sepse ka një interesim. Do ta prek pak më pas, po pak vetëm për ta prekur si, sepse është tema javës, kam përshtypjen, sepse Teuta Basket fitoi përballë Partizanit me rezultatin 2-0 në të dyja ndeshjet. Po, në derbin e parë fiton kundër Partizanit. Ndërkohë që edhe Goga Basket nga krau tjetër e mposhti Tiranën me rezultatin 2-1 dhe ajo doli në finale. Dhe ditën e diel fillojnë dhe përplasin brirët me njëra tjetrën. Isha sa për ta prekur temën sepse do flasim për akademinë dhe në pjesën e dytë do diskutojmë rreth finaleve të kampionatit të basketbollit. Për diçka, çfarë po ndodh te ekipi juaj? Si po funksionon akademia e basketbollit të UTA? Shof një akademi që është shëntosh, sidomos se ekipi parë po ecën me këto rezultate shumë mira dhe po ndihet shumë mirë në qytetin e Durrësit dhe tek pjesa e fëmijëve dhe tifozëve. Pallati i sportit mbushet shumë dhe po e them te po arsye sepse në fakt se po të ndërpres ka një pjesëmarrje të gjerë, ka hyrë masivitet të basketbolli. Ndoshta kjo kam përshtypjen edhe për vetë faktin që skuadra e UTA-s tashmë po ecën, po rritet në nivelin e saj. Kjo marr parasysh faktin që fitoi Superkupën e Shqipërisë, shkoi deri në finale të Balkan Ligës me rezultate të shkëlqyera, pra të shkoi deri në Balkan Ligë deri në finale është diçka shumë pozitive, nuk ka ndodhur asnjëherë në basketbollin shqiptar që të arrijë deri në finale apo jo. Prandaj po them që kemi hyrë një histori, kemi shumë finale Balkan Ligës, kemi zonë vendin e dytë. Dhe kjo ka sjellë këtë masivitet që thua ti në qytetin e Durrësit, bilës kemi edhe ndjekës nga jashtë qytetit Durrësit, të cilët këto na kanë ndjekë te pallati i sportit Fedi Berova ku zhvilluan finalet e Ballkan Ligës. Pra se po të ndërpresim për ta bërë bisedën edhe pak më të rëndë. Në ndeshjet ndërkombëtare mbështesin edhe tifozët e qyteteve të tjera të UTA-n? Në ndeshjet ndërkombëtare kam fjalën. Po, për çau zhvilluam gjatë Ballkan Ligës, përveç se ndeshjeve që u zhvilluan në Tiranë, ne kena pas mbështetjes dhe qytetin e Durrësit nga pjesë njerëz që duan basketbollin, jo vetëm nga qyteti i Durrësit, por edhe nga qytete ndryshme, përveç sportistëve, trajnerë, njerëz të njohur pak në fushën e basketbollit. Pra kjo i ka shtuar një masivitet, le të themi, edhe ose ndërgjegje qytetarëve dursak, të cilët sporti mbi të gjitha është një unë do flas më shumë tek pjesa e fëmijëve, me që janë trajnerë moshë. Po thoshë masivitetin sepse unë ndjej vetë herë rallë parë si sportdashës, po mirë të ku isha pallat sportit, vitë më parë gjesha pallatin e sportit Bosch, dhe këto vitet e fundit, shof gjithmonë kur hymë pallat sportit e shof gjithmonë në kapacitet të mbushur. Dhe kjo t'jep një emocion të veçantë në
shikimin e ndeshjes dhe në madhjish rezultatet e të udës e kam bërë të e që tjene në këto situata që po flasim. Dhe si funksionon akademia? Flas për pjesë që kam unë. Që mbuloni ju? Ju mbuloni... Unë kam dy grupë mosha, duke filluar nga mosha 10 vjeçare deri në 12 vjeçare, pastaj nga mosha 13, 14, 15 që përgatiten për pjesën e kampionatit U16. To po punoj momentalisht. Shoh tani një aktivitet shumë të madh, një pasion tek fëmijët. Kjo vjen në normalisht nga situata që ndodhet ekipi jon dhe rrit shkëshmërinë tek basketbolli dhe dëshirën për ta në basketboll. Tek pjesa e fëmijëve. Po ndjesë si ju jeni trajneri i femrave. Tash ka pjesëmarrje si është situata aty? Tash klima pozitive që ka që ekziston aktualisht në Durrës ndikon edhe tek vajzat. Kemi një masivitet në këto muaj të fundit. Është rritur pjesëmarrja në për ekipe zinxhiri që kemi 9-18 vjeç se drejtojmë disa grupë mosha nga 8 vjeç deri në 18. Klima pozitive që ka ndikuar edhe nga rezultatet e mira të klubit të Uta për meshkujt e tjerë, ka ndikuar edhe pozitivisht dhe tek vajzat, sigurisht dhe këtë djemë nën moshat 18 vjeç. Aktualisht kampionati i vajzave nën 16 vjeç është në mesin e aktivitetit. Rezultatet i kemi shumë të mira, të kënaqshme. Kemi performancë të mirë. Kemi performancë shumë të mirë. Jemi në vendin e tretë dhe synojmë vendin e dytë. Dhe mendojmë në përfundim të kampionatit do të marrë jemi pothuajse të futur në fazën e play-offit, që do të zhvillohet në fillimin e qershorit. Mendojmë që rezultatet do të arrijmë rezultat pozitiv. Shpresojmë shumë, vajzat janë entuziaste. Gjithashtu për sa i përket pjesës së akademisë, kemi shumë afrime në këto kohë të fundit. Ta thash klima e pozitive, ka bërë të vetën. Aktualisht bëjmë disa shkolla, kemi grup mosha që sërviten, tek shkolla Mjeshtri e Fisiturës, tek shkolla Eftali Koçi, dhe një grup tjetër tek shkolla Demokracia. Mjeshtri vitet i zhvilloni gjatë pas ditës apo edhe para ditës? Gjatë, sigurisht në oraret përshtatshme të papenguar sa ato papenguar procesin mosimor, i zhvillojmë pas dite, pas orës 17:00, kuptohet, tek shkolla Fisiturës, aktualisht, stërvitimi 3 herë një javë dhe tek pallati i sportit 2 herë një javë. E thash dhe shpar, është një klim të i mase pozitive, shpresojmë që akademia dhe pjesëmarrja në akademi nga rinia të rritet ditë ditës, se duke kriju dhe kushtet që po përpiqemi me gjithë vështisit që kemi, që t'i krijojmë të gjithë brezave ose grupë moshave, përsa i përket sajt kemi mbështetje si nga Akademia të Utës dhe nga klubi shumë sportesh të Uta, sigurisht dhe nga bashkia e Durrësit, po përpiqemi që të vazhdojmë punën në mënyrë, kuptohet, mënyrë serioze e gjithë. Kemi bashkëpunim me disa trajnerë që janë, që punohet... Sa është ta, fjetu, sa trajnerë janë dispozitë? Tashi, po flasim përsa i përket pjesës vajzave, se unë po... Po, se di sektorin e vajzave, më bulëm. Tek ekipi që mbuloj unë, jemi, punojmë dy trajnerë, sigurisht edhe në dy shkolla tjera, punojmë dy trajnerë të tjerë. Pjesëmarrja për vajzat është e konsiderueshme, duke marrë parasysh edhe që vajzat janë çik më jo si djemt, janë çik më, do të themi. Volebollin më tepër janë të përqendruar më. Ndoshta edhe ajo, por aktualisht kemi janë rreth 3 grupe, themi se janë rreth 80 sportiste që marrin pjesë për stërvitjen në Akademinë e Teutës. Sigurisht gjatë periudhëve bëhen seleksionime ndryshme dhe nxjerrim ekipin në bazë që do të përfaqësojë ekipin e Teutës nëpër veprimtaritë ndryshme kombëtare ose edhe rajonale që zhvillohen. Teuta aktualisht ka skuadrën në elitë për femra? Atëherë, aktualisht po punohet për ekipet zinxhire. Jo, ka, ju ka po s'ka? Jo, nuk ka. Po punojmë ekipin zinxhire deri në 18 vjeç. Tashi rezultati punës që po bëjmë, shpresojmë që në një kohë të shkurtër të arrijmë të realizojmë krijimin e ekipit të rriturave, të
që mungon prej disa mbas viteve 90 mund të themi. Superligë profesor quhet edhe kjo në Superligë. Fatkeqësisht ekipi Femra mungon në Durrës. Për sa vitesh mungon ekipi Femra vendit? Do themi mbas viteve 90 që mbas 90-s me ndryrimin e sistemit nuk pati më. Nuk kemi më pjesëmarrje. Shkrimi kjo është një çështje shumë marr asmo me pjesa e fëmijëve, që kanë paktën na pjesën e ekipit, së ndoshta. Jo bani mend më mirë se çunat janë pak më të rinj. Mendrimi i sistemit, mendrimi i sistemit pothuajse ushu, domethënë unë atko kam pasur edhe ondin në një ekip, po një ekip shumë i vakët faktikisht sepse mama pjesë më madhe hiken, më largun. E braktisën atë sport. Po hiken se çfarë shkuan në shtetit, çfarë shkuan në shkolla, çfarë problemet ekonomike. Kështu që në atko filloi pak me lëviz për të kriju ekipe. E kupton. Mirë, po këtë që thonë ondi, edhe Fredi të bëjë bashkë, ndushin për shetbol është një emri madhë, historikisht. Pra, në lidhën sportive shqiptare, ndushin ma një vend, në vendet kërësore, që masyre viteve, i ra kjo tempi i kësaj, i këti emri, që këta shikot e fundit ka fillu të rinjallet dhe të shkoj prapë në ato pozicionit që ka qenë dikur. Dhe kjo është gjë pozitive. Dhe të ke qenë pozitive kjo, natyrisht, kur ke një ekip të partë mirë, gjithmonë shtohen kërkesat që prindrit fëmijët të afrohen gjithmonë afër. Po, akademia që ne po diskutojmë. Po, duhet të flasë për akademisë, se ti je, le të themi, profesor në zanat tashmë. Unë fakt jam rreth 50-60 vjet i merr me këtë punë, pa ndërprerje. Jo, pa qëllim, jo pa qëllim, po të drejtohem si profesor. Po, pikërisht, pikërisht. Dhe një sekond zotile, sa të mbarojmë dhe do kalim direkt. Jo, vazhdo profesor. Atëherë. Vazhdo. Dhe më vjen mirë që të dy kolegët e mi tash, se tash ne jemi kolegë. Se kështu shtuan njeri ke sportist, mëse i bëhe shkolleg, gjerdi, mëse i lënë stafetën, këto bëhen kolleg me ato sportistët e të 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 bëzë me zbëzi kjo punë. Efektivisht, akademia është hapat e para, është hapat e para, dhe menoj që janë hapa pozitive. Të shi ka shumë gjëra për të regullu, për to nuk regullon do të mi e. Pa diskutim. Sepse kryesoria është infrastruktura fizike, pra janë mjedise sportive, që do të presojnë kushet për të bëhe servitje. Menojmë që këto paleset e shkollave që po fillojnë të bohen, po bohen me përmasë olimpike. Fakt edhe ministria sa po të ndërpres, Ilia, ka një projekt të sajnë ku të një shumicën e shkollave, të paktën të shkollave kryesore, paleset të tim konstruktore në para. Ka vendim të këshidhët ministrave, po, me vendim të këshidhët ministrave. Do paleset e rejtë do bohet, do të bohet me përmasë olimpike, se për kjo nuk ishë bën vetëm shkollës. Absolutisht. Kjo ishë bën qytetit. Sigurisht. Norvite, sepse... Pra, ndaj basketbol amerikan jetë shumë për parës, sepse ka terenin në çdo cep, në çdo lagje. Basketbolli amerikan është basketbolli rrugës. Po. Të gjithë lëmë basketbol. Nuk ka nevojë të inkuadrohen për ekipe, si që kemi po, në këtu. Po kanë teritore, kanë vende që neve të shi në mungojnë, sepse në izun në këtë demokraci, të gjitha sheshe. Se për para, kishte idea? Për të pas, nuk është e kishte, po kishte fusha. Kishte fusha. Pra, po të them, nga vitet 76, nga vitet 76, 77, nga kemë trajner profesionist në klub, po deri edhe këtu ke Bregu i Detit, po, kishim trajner sportive. Po, që në fush futbolit? Po, futbolit, po, basketbolit, po, në përlagje kishte fusha basketbolit, naturisht nuk kishte një organizim shumë i madh, sepse ishin shkollat sportive që ishin atë kohë të organizume. Dhe ekipi... Pa, kush do të merr të pjesë në sport, do të shkojë në shkolla sportive. Pa, shkolla sportive ishin plus shkolla sportive, kishin edhe ekipin 7 zinxhirësh klubi. Pra ishte ekipi pa, ishte ekipi trive, pastaj vishin edhe 5 ekipe të tjera. Ishte domosdoshmëri që duhet i kishe. Dhe normalisht pastaj dili talente. Po natyrisht duke pas 7 ekipe, duke llorit nga ashtu, thonë, një grup ishte 150 vet. Shkolla sportive kishte nga klasa e 5, që i bjen 6, 7, 8, 9. Domethënë ishte në vazhdimësi kjo që e vazhdonte. Tashti u fol shumë për shkollat sportive që unë jam gjithmonë që trive në shkollat sportive, klasa sportive. Gjithmonë i qendroj. Ka dalë privati tani Marilia, nuk sikur me ka zbehur pak të çështjen shtetërore, le të themi. Ka një problem që unë e quaj problem ekonomik. Ndoshta mund të ketë shumë fëmijë të talentuar, po ana ekonomike ke privati që thonë juve. Jo, jo, absolutisht nuk e kam. Jo, ekziston, që mund mos sa përballojnë. Po duke qenë në shkollën klasë sportive, nuk ka për të tagu gjë. Absolutisht, po. Këtu në të përmështrim jam shumë dakord. Atëre, edhe këto klasë sportive janë në një mes pa të tjetër, klubit të shumë sportet. Pa tjetër se mund të gjesh 2-3 talente që të duan. Sa më shumë të ketë, aq më shumë del cilësia. Dhe sa më pak të ketë, në që cilësia do pesë. Jo, normalisht. Se nga shumica do vija jo. Normalisht, po këto ndërmarjet e mëdha, po ndërmerë privati tani, nuk sigur shteti
Nuk po interesohet shumë për sportin. Shikoj, sporti tash në dy botën që është kanë favore këto privatet. Krahasim shteti që jepi. Po nuk paguajnë taksa, nuk paguajnë kam disa taksa. Taksa mund paguajnë, po mund të jenë të para që mund të marrin tendra, mund të jenë para që mund të hapin aktivitete që ato janë fitim prushe për ato, ato nga ato fitime japin një buxhet. Një buxhet. Që ky sport që po flasim për basketbol, është vetëm basketbol. Po futbolli është futbolli. Edhe gjithë ka lloj-lloj disiplinash të cilat po, po. Po, gjithmonë është ajo që po të vetë në funksionim të plotë Federata e Basketbollit, Komiteti Olimpik, natyrisht në bashkëpunim me qeverinë, që të ketë pak investime edhe nga shteti. Ai sa mund të jenë? Kush janë? A ka mundësi Federata të investojë? Ka një buxhet, sepse unë mbaj mend Federatën Shqiptare të Futbollit, që para disa vitesh ishte një federatë shumë e varfër. E curia pozitive ekipit kombëtar dhe disa ambientardhura, sidomos në kampionatin evropian që morën pjesë, në mos gaboj, qofsha i gabuar, duket se u arkëtuan rreth 2 milion euro. Janë arkëtu, edhe në takimet që bëjnë këto, po, buxheti arka basketbolli është shik më i vakët. Pa diskutim, pra ne të pyeta, a ka tashi ka para basketbolli? Federata e basketbollit për çdo ekip që merr pjesë, domthonjë që licencohet pagon parë. Pra çdo fëmijë pagon parë. Nuk e di sa e kanë se mos gaboj. Një individ. Sa paguan një individ ondes? Tashi në pjesën e për të marrë pjesë po, në po ila se për të regjistruar. Për të regjistruar me marrë pjesë në një aktivitet që organizon FSHB-ja, Federata Shqiptare e Basketbollit. Pjesa e gocave dhe djemve, pak në pjesa grup moshave, pangu 1 milion lek vjetra, për flasin. Për të marrë pjesë në aktivitetin. Si? Ta them unë të vazhdoj unë të them. Po, vazhdoj nuk e thash do të saks, me që unë të shtipo e rjusë, se për para ka qenë 5 milek për njeri, në vitet 93-94. Para 3 vjetër ka qenë 300 lek. E, kur kam pasu në ekipet e fëmijëve për para, më nga 93-94. Pra, këto lek shkojnë federatë? Merë federatë këto. I menaxhoj federatë. Për çdo ekip merë 1 milion lek vjetra. Në sa ekipe kemi ndurës? Pak të në të pjesa u gjashtë më jetëve, ka marë pjesë 12 ekipe. Dakor, pa e marë si shembol. Në ndurës 2 ekipe, 3. U 16-a, tu 18-a, 4 me gjithë 2 ekipet. 4 milion marrë nga këtu, më të marrë 4 nga... Në pjesa grupë në shumë. Ja, nuk janë pak, pëjtë më shumë. 4 më të marrë nga Goga. Pa mund të garisish se janë me 10-ra e me 10-ra ekipe në gjithë Shqipninë. Pa ka i masiviteta për basketbolin në gjithë Shqipninë? Po shire, si shka. Ka aktivitet moshesh për disa mosha që ndanë edhe me grupe. Këta më të flasin më mirë për këte që janë. Efektivisht. Të gjithë këto pare, unë nuk e di se për çfarë shërbejnë, sepse nuk jam pjesë e federatës. Nëse për të arka, po, pasaj nuk dimë për ama, që shkojnë ata. Ama federata, pa thaj minimalisht, duhet bi për shumë për ekipet, dhe topa për se dohe. Kaj me një furnizime të fërdi. Duhet tjetë ma për nështë, federata shumë e bakët të kë pjesa e... Dhe, i takon federatës dhe presidentit basketbolit, që një president që zilet, duhet të investoj që për këtë basketbolit, se për ne i zilet. Sepse nuk i përket sferës profesioniste, presidenti i basketbolit shqiptar. I përket pjesës biznesit. A më kuptan? Duhet të hullit diçka, për të një mu. Sepse, ose, si të më tepër, do t'jenë nërmjecit, në përmjet donatorve, që mund t'hullin, dhe në përmjet të tyre, këtërat ka luen edhe në për klubet sportive. Se mirë klubi që është privat, ka punë e privatin, po klubi që është shtetënor, të uta shtetënor, nuk është ku privat. Faktikisht, Goga Basket është privat. Goga Basket, po. Përgjigjet, në më thanë, kjo është aje bashkia, sa ka mundësi bashkia për të animu klubi. E qartë. A më kuptane? Atëherë, këto të themun, dhe që kjo është me një mijim, dhe këto që mund të derdhin pare, ose mund të kërkojnë, atëru i shteti. A mund të shkojnë skuadrat e basketbolit shqiptar drejt privatizimit? Do ishe më mirë? Të shti, ka një gjë që aji do të privatizoj që fitimi ka. Se këtu do shifit edhe fitimi ati që e blenë, që e privatizon. Se mirë në futbol është një që tentojnë gjithmonë të hynë kaqën për të hynë... Ja, ti fitoj legën në përmjet këtyre akademive, le temi. Se cili ekip ka akademit e veta? Të pak të ndurë si Tirana janë i qytetet të Bëdhaja dhe për dhe Shkodra. Të shti, mund të thashe dhe jere, jemi akademi e shumë i madhë. Si akademi e shumë. Ja, të ndërtosh që akademi të mirë fillë, që tjetë funksionale. Mirë fillë, do pare shumë. Do mjedisë sportive shumë. Do kuadrë të kualifikim shumë, se në akademi do të prodhohen lojtarë. Po. Ashtu. Nuk do të thotë për shembull që kemi 200 fëmijë, dorin, po themi, po marrim një banalitet, dorin 2 apo 3. Akademia do të prodhoje, sepse seleksionon, vazhdon,
dyndjet janë sepse kanë dhe ato fitimet e tyre, se kur bëhen dhe të marrin dhe ato lek, që këtu si marrin dhe, faktikisht. Ja, unë këtë ekip që kam, janë gjithë tre që kanë marru me këto qunet, që nuk marrin pjesë në aktivitet, për arsye sepse lojtarët e huaj që vinë janë një shkallë më të lartë se këto, atë do t'i japim një mundësi tjetër këto edhe një vjet, dy vjet, tre vjet që do ta ngrenë secilin sportive për të bërë taft me shku te veni në superiore. Superiore. Se kur shkon superiore, mëse do marrë një pak që mund t'ia blej, domethënë për atë që kanë shpenzuar gjithë kohën, që kanë rritë deri aty. Po. Profesorin po. Kjo pjesa e UTSB po, është një hap shumë i mirë që ka marrë pakën akademia. Pak se po të ndërpres, klubet e huaja kështu funksionojnë. Për t'i dhënë mundësi atë që thot Ilia, për t'i dhënë mundësi që mos ta nxjerr sepse si vjen deri në moshën 19 vjeçare pastaj nuk ke një armë ty të hedh në rrugaj. Prit. Unë jam në formë, pavarësisht se s'ka vënë ku të shkoj. Po po. Po pra është një hap pozitiv që ne e kemi marrë si akademi sepse gjithë djemt ne që i rrisim me alga nga mosha 16 e 18, momentin që marrojnë pjesën e kampionatit moshave do ngjelin pezull, sepse ekipi parë ka gjithmonë i den për të sa më lart për dalë sa më lart do të kesh lojtar cilësor sepse nuk pesim dot nga këto fëmijë sa kanë dalë nga hapin e parë. Jo, është edhe një problem tjetër që këtyre jepi një mundësi për shkakun ti nuk mund bëhen dot talentet mirëfillta mund të mos jenë, por pak të luajnë deri moshë 23, 24, 25 vjeç më në sport. Gjithsesi do të shohim ato që shpëlqejnë, por gjithsesi do të shohim më në pozitive, pak në situatën që jemi, jemi në hapin e dur, kemi ecuri të mira. Shoh du me dalë dhe fjale që tha shpara profesori që po rilindim, po ecim hapat e mlajet baset bolë durcak që i ka pas ndër vite. Kam përshype se nuk hapa më të mlajë se këto që janë arritë kësi vjetë. Dakot, jo, hapat janë shumë të mlajë, po... Dojë të ketë akoma më shumë të mlajë, efektivit. Mos të kalëm. Një ekip të ri që ka pas durësi historikisht në fillim, që që është në vëqyden Harlemat Shqiptarë, ku unë jam një pjesëtari atyre, në parkun sportiv që sot është prish, po bëhen pallate, nuk ishte vend ku ty shamrena. Pse? Nga dyndja e njerëzve dhe nga ajo lojë që ne zhvilloshim. Që ishim mi kësia. Ja, kam kanë të rezultatet e dia, jo tek rezultatet e kapatë një vjet kampion në radhëzi. Një ekip që lunte me dy ekipe, me dy peshë që ju themi ne, peshë e parë dhe peshë e dytë, pothuajse gati të barabartë. Hiq peshë dhe fut peshë, unë jam bashkohës ty në. Kam luajt 6 vjet, kam 6 tituj me ato efektivisht. Pra un po thoj. Një cilësi, më fal, një cilësi shumë e lartë. Që në qënë moshëm 18 vjeçare u bëm lojtar të ekipit vekomtare. Nuk pritëm... Pati një hova të basketbolit dursi? Pati, si të mos dursi, pati futi si tush atë silësin e lartë sportive në, nga primiviteti i basketbolit i luash me Qëndërbek. Aktualisht i lija ne jemi në finalet e basketbolit dhe po kësha qëtë ta diskutorim njërë këtë me disa kolegë tu i ta të riktheshim njërë kësa historie. Në një studi të polim biset... Shpet, unë shumë shetë me miqtë e mi dhe të bëjmë një artikull të malë. Për jo, përveç artikullit do dojë jo, t'ju kisha njërë panet. Jo, do të bëjmë dhe ma tanë. Këtë vitë bëhet, ne kemi 60 vjetorin e titullit par kampion 59 që vazhdoj 10 vjetë radhëzi. 10 vjetë radhëzi, ja. Pa nërprerje. E ka bërë një ekip tjetër këtë 10 vjetë radhëzi? Absolutisht jo. Po që dhe nga kjo ekip dolën shumë emra, cilët luajnë me Partizanin, luajnë me Studentin, luajnë me Dinamon, luajnë me Vaznin, luajnë me Vlorën, u shpërndan si mas pozicionve. U shpërbën atër apo? Jo, shkon, diku shkon dhe shërbimin ushtarak, diku shkon dhe në shkollë, diku shkon dhe ushtarë, për shembull, u shkollë ke Partizani, më mëtë ogjën e dhe, diku shkon në shkollë, universiteti lunte për shembull, me dy ekipe a dhe bërë, ku mos kishin 6, 7, 8 litrarë nga Dursi, nga 30 Dursit. Nuk e di, jam kuptuar se çfarë? Ashtu. Pra kishte një cilësi. Nështë ekipit parë nuk ishën pozicion dhe venit parë, ishën pozicion 3-4. Po kjo bojnë një shkallë ngrite dhe këto të rime staj, që kërë grumullon, flasim si durë, zhjetnon, maksimalin në rritën vend 7-200 që zuvenin e 2 në këmenet komtarë, diri këtu arritëm neve. Morëm një ku për publike zumë vend parë, sepse nuk mund të thyshim do të Partizani që ishte ekip i mbledhë nga gjithë republika. Nuk mund të thyshim do të Tiranën ekip të kryoj qytetit. Ne të flasim realisht. Ne ishim du, me jë dhe ishim emri madhë. Kushdo që vinde, kushdo që vinde që lunde këtu... Me do ishë dy herë, a? Jo dy herë, dhe më në është tre herë, palati sportit, kërë u bënë 69-ën... Nuk ishte rëndë, a? Nuk tyshe do të majnë, pa mos kishe në i mikë nga ne, sportiset i ipshim i biletë. A pra? Arroje. Në më thanë, jo vedhem ullë, po njerës në kam, njerës në përshkallë, njerës që futeshin edhe kështu kundra band më edhe gjatë stërviteve keni pasur shumë tifozat. Po, të them kur kam pasur ekipin e parë, mund të kem pasur në një stërvitje me 1000 vet. Në një stërvitje. 1000 vet. Ishte basketbolli bukur. Ishte basketbolli mirë. Ishim, domethënë, ne nuk merrshim asgjë gjë, faktikisht. Ne vetëm dëshira nuk na mungonte. Nuk ishim.
asgjë nuk është më shlega, së vloga. 74 në vuhu sistemi I trajtimit ushqimor nga shteti, që I pëshin 120.000 lek ushqime, dhe më thonë që ashtë në përmendë. Dhe I në atë kohë s'kishtë gjë, në lushim e më bargun bësh, lushim e pusin shkohë me dilëshim edhe me tëjtë, që kjo ishte kohë, ishim fush me gjëllë, ditën e shtunë, shkoshim me kazë, me lëpata, hapshim birat, ikte uj, hullshim të dha, si nesëm të lushim. Nuk ishte dhe lushim shi, dhe lushim nerë, dhe lushim ftofët. Nuk ishte kushte, Ilija. Me gjithë dhe, ne nuk në mungon dhe dëshira. Sepse tuk e dal një ekip kampion, do shte ishe vetëm një regretimja, pa. E, ne dhe, me atë e mënyrën tonë që menoshim, arktoheshim. Po. Po, në të njëtën kohë, në familje tona, ishin zito u dhini, do në lashin për ditë, të zime kazanë, të shishe levetriqe, të lafropet, ishin gjithë që mërë, ose pluon të dhe, nuk ishte. Por është bë palatin 69, ka qenë një margulli, që u nisë. U bë me kushtë moderne të rapa. A I ka qenë palatin mëj mirë, dhe më thanë, që mirë pari që u bë. Ta që bukur e është në branda. Kuptante? A I nuk është bukur sëtë. Ja, me kuptimin... Pa, e, pa të shikoshe ku u inaugurun që u bë, ishe me 3-4 dojtë dritësh. Prapë është nga palatin, në të mjera... Ashtë, për aktivitet, për aktivitet. Për aktivitet është më I mirë nga gjithë, funksional për aktivitet. Edhe kapacitetin e ka shumë. Por, por që të shi ka rgo një rekonstruksioni shumë të fuqishëm që ta rikthesh për sërin ato ku ka qenë. Që të shi njëri mërëna të shi. A I ka qymë 69-ën që s'ka ma njëri dorë. Do në rrushat ti. Ashtë me të njëtë një infrastruktura. Besoj se do ndodhë I këgjo shumë shpetë. Ka pushtime nëse etin me të njëtë atërit në ekipi. Por do shtoja tek pjesa e situatës si jemi që Me të vërtet, sot, po flasim për fëmijë, se unë me ondin merë me pjesën e fëmijëve, shof një dëshirë dhe tek pjesa e prindërve se nuk vinë më me atë iden që vishin më për para, që t'i sjellin fëmijët edhe ha të bëjnë një çik sport, ose ha të rritë të kaloja 2 orë. Ta që duan që të bëjnë basketbolista, Po, sot, kërkojnë diçka që t'ecin për para fëmijët. Kanë kuptua që loja basketbollit përveç se të bën mirë për pjesën e fizikut, por situata e ekipit që është në to kushte, kanë nxitur edhe pjesën e dëshirës se të shohin edhe fëmijët e tyre në situatat që janë lojtarë sot ekipit të UTS. Pra ka një aktivizim masiv tek fëmijët profesionizëm, thonë, ideja që vinë për të bërë profesionistë, kërkojnë më shumë. Nuk vinë thjesht më shty kohën dy orë tjera. I penjohen maksimalisht në stërvitje? I penjohen. Kena goxha në trëndës ose sportist që vinë me imbenim shumë të thellë dhe shumë strikt në stërvitje. A ka hila aty talente që mund të pretendohen për ekipin e parë? Se qëllimi ky është me furnizu ekipin e parë. Perspektiva është mirë. Ky në është vështirë me në shqy të shi se kur të shqy e ekipi pasë. Gjisesi, ka perspektivë. Do të diskutojmë pa. Rallë parë duhet pa dëshirë a jërë që vjen në fëmija me bosport. Pra, sa ja pasionuar është a I për lojnë në basketbolit? Sa e dashuron a I lojnë në basketbolit? Dhe normalisht, situatë që flasim, ka shumë fëmi që e dashuron lojnë në basketbolit të dun. Nuk vinë me shtu ato dy orët me kalu kohën dhe motal. Në ta në kuptimin se fjale tali është një fjale shumë e rëmbo. Kanë dëshirë. Dhe duke parte e pjesë, në këtë moshë, ato vinë të disiplinuar me dëshirë shumë male, do të thotë që ka dhe e për të armën. Do këtë dhe talente që do vinë rrugës dhe uridur, sepse... Pa qëllimi akademisë që të nëziri talente për ekipën e para, po ja. Po, një kjo është. Shkutohet fare. Çdo halk të furnizoj njëra tjetër. Njëra tjetër me fjallë. Edhe kjo halk është në vëndin e dur për momentin që plasim. Se ngellim të e thonë situata ekipit parë. Pra, ekipi parë ka bërë një punë shumë madhe, përveç se ka marë ato trofeje të cilat I ka dhe ka kryuar një histori, ka zhuar dhe diçka që ishën në gjumë, si që po thonë dhe persori që vite më para një ishim në këtë situatë, nga vitet 90 deri para 2 vjetëve ose 3, se 3 vjetë ka ekipi që ka lullzuar në hapin e durë dhe pëjesën, me hapa shumë laj dhe ishala nuk e ndalon këtë hapë, shpresojnë që të marrim edhe kampionatin në sejmë e finale. Ishtë suksesi pa diskutushë pasaj. Pa tjetër dhe Me zore prezim që ta kena ndorë dhe atë trofe, se është një vit historik për ekipin e qytetit tëmë, të Udën. Ilija, si shikon këto të rinjtë? Jam për ekip parë, bëhem për ekip parë? Dhe pasaj do prekim edhe pak temë që a mund që ne të shesim lojtarë jashtë vëndit? Do vi kjo ditë?
Problemi parë është që në kene mungon gjatësia e lojtarëve për dy bëse bëse. Po pse i kemi shkurt lojtarët? Një minutë, bëse të bëse është sport kërësisht lojtarëve gjatë. Po që kosh, në Europë janë të 2.18, 2.15, 2.50 janë mëse zakonqëm. Radhe janë këto 1.87, 1.80. Po të shine ka që jemi si kompë, Shqipnia. Nuk mund të kalsohemi me i dhenë që ka 100 milion njerës, me ne që kemi 3 milion, se ka 100 milion që do dalin, naturisht, shumë të gjatë që do dalin këtu këneve. Po ke mundësi zgjedhje të pakten? Po ne kërkojmë që të vinë, po këto gjatë janë shumë pak. Se në asë themi për shembull që në gjithë të brezë që lujë mund të jemë 5 gjatë, themi dele për zdel një, po të jemë 50. Po, 2 do dalin, 3 do dalin. Po do dalin 3, mund dalin edhe 5. Do më thanë, ky është gjithë problemi, që kene mungojnë, ose dhe kur i gjejmë, kur kërkojmë për të marrë lojtarë gjatë, nuk na vinë. Nuk vinë. Nuk vinë sepse kanë tjetër mentalitet, jo të gjithë e kanë menë e sportit. Ja, familia, ku do të jetë unë gjithë. Pavarësisht se është gjatë, mund të ketë futbolli për shembull. Jo, jo. Mund të ketë voleboll, mund të ketë pingpong, po mund nuk do më shkosh në vend. Po. Praktikisht. Sa më lutë po fare, nuk e ka nxitën, se do të jetë edhe prindi që i nxitës. Sigurisht, në fillim, që në fëmijëri, që ta nxisi. Unë kam i njëpë, nuk është i gjatë. Kam gjithë belam shpi me dhe. A i seja që i devizën shpi, se ku është i gjujtë. Gjëdi, lup, rriko të senë. Zijet me dyshen, bo që e di bo? E, nga që kurën ke sporti. Shkon dy orë për para. Pozitive, se... Po, jo, normale, jo, no. A i shkon, shikon servitin e kipit parë, i fillon pesh, nëse vjen shpi në orën 10 e gjusë që i mëjtë, mos i bo dhe servitin e vetë. Për e që i mëzdojnë është edhe shkollën, se da ju shkollë muzike, pa ma një shemull, gjavëti, unë nuk e prish dhëtë, me gjithë se i kërkojnë një erë logari, e nga që i kam lujtë vetë, nuk mund t'i kërkojnë një logari shumë. Prap do t'kampi më anën pozitive, sepse... Sa që kërkojnë bredhën e mërvene tjera, e një kështë aty, ka kërkojnë një grupë shokë, se sport një kërkojnë shëtnin, shkërkojnë misit. Po dhe kërkojnë shëtnin mirë. Naturisht, shkërkojnë në vite. Dani, kjo është gjëja më pozitive. Momentalisht do të kapi më anën pozitive sepse njerëzit janë kthyer prapë tek sporti, ëh. Janë kthyer goxha për të shërbyer fizikisht. Jo vetëm tek loja basketbolli, përgjithësi në sporte të ndryshme. Sepse duke e parë që mosmarrja me sport ka shkakton obezitetin, fëmijët bëhen dëmbël, rrin gjithkohës para telefonit. Këto janë probleme që i kena hasur. Po, dhe vazhdojmë ti hasim për ditë, por prindit janë zgjuar. Po, diskutim. Janë zgjuar. Pakto nuk flas nga situata e trajnerit që shoh u bona goxha vite pa. Që po trajnoi to 2-3 vitet e fundit shohi gjallëri edhe tek pjesa e prindave që thase du ta fus, përveç se po them që pjesa profesionizmit që ekipi ka arrit sot, po më përpara filloshin prindit, hajde se më ngeli fëmia te telefoni. Filloj të luje, i bërë një përshëndetje, to, nuk, se ne lushim futbol dhe lagja, se basketbol dhe lagja, kishe ishtë të shkolla, ty koshe dhe lushim. Tyre i mungon sot. Ilija tha pak në parë që nuk kemi lojtarë shumë gjatë. Ne pa, ndeshëm, du të pysëm, nuk kemë bërëm anë temën atë idealit, ke patur para i viti 2 vjetës një basketbolit shumë të gjatë, një i hall shumë i mirë. Ku bëhet? Ai në Itali, dy kanë ikën në Itali nga këto mëshën këtu. Ke pasur për këtë them? Po. A një nga Rashbulli ka qenë ai, djali? Ai në Itali. Ai ka ikën në Itali. Bashkon basketbollin në Itali. Po, kanë shkuar në shkollë për basketboll. Është edhe pjesë e ekipit kombëtar. Shqipëri. Po, është pjesë e ekipit kombëtar. Janë dy djem që kanë ikën ato. Një ka shkuar nga shkolla për trim gjiris, ka qenë aty djali gjatë, unë si di me emra, po i kam takuar emrin për diçka që qenë shumë i gjatë, që qenë 2-10. Nga Rashbulli. Nga Rashbulli është, po nuk kujtohet dhe emri për momentin. E jo, as unë emrin nuk e di, ka qenë nga Rashbulli, ato i kishin para kur fillova para 3 vjetësh me Gogën që ashtu i kontaktuam këto ke shkolla, tha ne do ikim italianë, na kanë kërkuar italianë. Dhe ikën. Ata ishin shumë të gjatë, 17 vjeç, 18 vjeç, ai ishte 20, 20. Po, prap të jetë mirë për basketbollin shqiptar. Problemi që ka, problemi është një, që nuk kemi djem të gjatë. Ai ishte shumë të gjatë. Përgjithsisht Shqipëria po duhet si që mund të ka vujt po. Për tërheq sa më shumë fëmijë. E para punës duhet i bashkëpunim i sport klubit me gjithë drejtuesit e shkollave absolutisht qytetit. Me mësues të edukimit fizik, se ato janë më afër fëmijëve që i dinë se kush mund të vijë, ku mund të bëjë. Tjetra, kam qenë Europasket në Spanjë, ku ishim një mi ekipe që të meshin pjesë në aktivitet, që nga fëmi diri ke veteranët. Po t'ja bedhemi shemo, të shikosh e ekipet e tyne, t'u ke fillu që ke uniformat, prindit gjithë me vete, t'u ke ishe itnu. Nga Italia, morë nga Lituania, morë nga Bashkimi Sovjetik, ma për fëmive, në gjoveti, neve nuk i kemi këto mundësi.
Po biznesi do t'japi një mesh, nosh edhe minimale. Pra, ondi ka dy ekipe. Pse mos i bëj dikush një që biznesmen dy palë uniformat bukra? Sa kushtojnë ondi një furnizim? Po ta tregojnë. Dikur i mesh nga Turqia me 5.000 lek vjetra, kanatere dhe të mathme. Shumë bukra, me dizajnë që i doshe. Vendëm do shkosh e emrin, për shemë, ota uta, apo atë. 2.000 lek bëna. Stampimi. Po për këtë e boshtë dhe për lekë, nëse ishe problem. Po, gjen. Nuk është problem. Këtu është vetëm problemi që tjetë dëshira e këtyre që kanë biznese. Për të animu, ekipi tjetër, një biznesmen tjetër, dytra uniforma, që kur të darin e to, ty ke poshtë servitje, a i që shikon, a i që shikon, a i që shikon, e të hek me e syun, mos jetë njëni me të verda, njëni me të kuqe, njëni me të grisme, njëni me të shtenda, tjenë, unë e shoh pasionin e profesorit që e vun gjithmonë këtë pjesë mas 90-s deri tani, sepse ka qenë një servitje shumë e mirë para viteve 90 edhe e vuan vetvete, por profesor në to momente që flasim ka vazhduar të jetë një hap pozitiv. Jo, servitja nuk kam probleme që jo të servitja, edhe tek pjesa uniformave. Unë për shembull kam një print vet që do të sponsorizoj me uniforma. Ky është i print, unë them biznesi, për shembull një biznes i madh i ka shumë. Ai printi është biznes, apo? Po, mirë, ana është biznes. A mund ta reklamosh tin bluza biznesin? Patjetër. Mund të shi ta detaj. Ja, po ka problem, duhet të ketë çfarë duhet të ketë? Problemi është akoma nuk ka një listë mirë fill për sportin, sponsorizimet, kështu që akoma po punohet. Se ka drejtë lirë, problemi është reklami kësaj pune, të lejë ai të bëjë reklamë, ai që bën uniformat. Që ka unë dakord të jeju një firmë, një firmë dhe që të mbrej këtyre 3000 të bëj unë ai ta shtampoj vet biznesin. Po nuk e lë Federata Shqiptare e basketbollit, nuk të lën njerëj ashtu. Sepse bëhet bësh reklam. Ka drejta të tjera për këto punë. Çfarë do ja shilloj drejtës kanë? Po ta ta po ta pyetë ti. Kjo ka pjesë nuk ka fare. Fare. Drejtën të jep akademia. Po nesër pas nesër ky do ky ekipin e firmës do ta çojë në Superligë. Aty do të ketë të drejta televizive. Jo, nuk le njëri me bërë. Jo, ke gabim. Ke gabim. Federata. Konsori, unë kam përbosh federatën pjesën e. Unë federatës si likuidoj lekë të kërkom për të marrë pjesë aktivitet. Të marrë pjesë aktivitet, federata do 2 milion lekë unë. Po të drejta televizive pastaj. E drejta televizive i takon federatës, jo mu. Ka është marrë veshje të kërë. Ka rrim dhe atje, pa të morëm të shëtë. Po, nuk ka asë i problem që unë për shemë në fanele majorizin e një firme X. E qartë. Që nuk është problem. Ky tjetri, një tjetër i jep ekipit shtëpi. Dakord jam te mosha, po dakord. Po te ekipi parë si po bën një reklam, bën një reklam. Po ka mundsi, a ka mundsi ti japi një paltuta ku ke tutat më pa shkruaj firmën e tillë kur devizën për pazar dhe për qytet, nuk ka reklam më të mos i bëhet. Asë firme, do thoshi kush i shikojnë. A gjithë të shoqi. A më kupton? Jo, jo, jam shumë plotësisht dakord me ty. Po biznesi vet duhet ta kuptoj. Biznesi, po biznesi nuk ka dieni për këto gjëra. Ama nëse e kanë gjitha. Nuk i kanë dieni të, nuk kanë menaxher. Nuk kanë menaxher të kualifikuar, po dela të shiko, unë nuk duhet të fol me emra. Unë kam shumë kohë që kërkoj, se unë kam bërë vetë një ekspozit fotografike, që mund të jetë e parë në Shqipëni me rreth 120 sa fotografi, dhe dorë të kërkoj. Nuk po qisë emra, sepse nuk kemi autorizu, se ato nuk duhet që qisë emra, dhe shkova diku. Edhe i thash, më prindim me knejsi, po si mos ka më të një mund të timoj se zbën, më thamu, po jo aj sa kërkon ti. Po. Jo, zë një thash, më se kesh mund si ti, unë të në falim nërës, praktikisht. Dhe ca gjëra tjera që si jam autorizu, ti them. Po ajo është i gatshëm, ajo është i gatshëm, gjodi, që ti investoj për një ekip, e di që është i gatshëm. Por, mos të shkoj unë. Të vetë ofrojnë të ti. A, jo vetëm vetë afrohet, po të ketë edhe gjëra pozitive nga bashkia e qytetit, që ky njeri gjithë i përveç se fiton, po bën dhe... Mi, po këtu po bën Ilia qytetarë nderi, po bën, po nuk patë e vratë dy veta nuk bën qytetarë nderi. Pra, po dhe në këtë pikë kemi arritë. Jo, po këtë që thu ti, për qytetarë nderi, po të tregoj dhe shikë më te, për më te, për të unë kam bërë aktivitetet mijët personale, kam bërë 65 vjetor, kam bërë 70 vjetor, ku kam nërë... Ke patin e sportistë bërë qytetarë nderi? Po të këtë dhe më tregu. Dhe ja kam kërku, efektivisht, dhe më më dalish, më thamë, po, ne zakonisht i japim kur vdesin, i thashe keni gabim. Jo, po dhe i gjetër, jo, mund që në kam, atër e gjetëm ligjin, unë e dishe se kush kishin marë, po, më shpehin të bate, që ti pëse e ka dhanë këti, që kështë është askushi, dhe vedi, nuk e kanë ashtu, sepse mungon dëshira e mirë, pra një njëri lunë 60 vjetë e për sport për qytetin, atër e kush do tjetë qytetar neri? Po flasim dhe shif, flasim po, me që e kape këtë problem, se unë jam i qik i nishim ke kjo. Jo për mu, po për qindra sportistë që ka dhanë Durrësi,
që kanë marrë jetën efektivisht. Çfarë po jep? Pra ky është një qytetar, ky ka sakrifikuar për këtë qytet. Faktikisht, që në jetën. Të qartë, të qartë. Ti ja i mund të japësh dikujt tjetër se ku do ai biznesmen, ai le tjetër ka punën e vet. Cilin njohin botë, sportistët apo biznesmenët? Sportistët. Pa sportistët, pra. Qim do drokasin, qim vin sportistët, atë pse mos ketë ky qytet, me kaq shumë biznese. Nuk po t'i semri, kam qenë dhe mi biznes të shihe në punit i Kërkova, se të me bunë një aktivitet për 60 vitorin, edhe më thakë shumë, se më kam banë më nështë i tender. Ti apun 5.000 euro në vend, 10.000 euro në vend. Nuk më japin. Pra, duhet të ketë një koordinim, Ilija, pra, mes të gjithë. Po, që po them, pra, ky është problemi i kësaj pune, ke sport, sepse sportit është i palek nuk bëhet, do të nuk bëhet palek, sepse nuk kemi në komunizm. Andis në thojtë të titularës dhe t'i kene shumë pasivë sot edhe për vetë faktin se po diskutohet më shumë për basketbolin e meshkujve. Sa sportiste femra janë aktualisht në akademi? Thash dhe pak më parë, janë tre grupe që punojmë. Janë afërsisht 80 vajza. 80? 80 vajza. Në këtë periullën e fundit, nga rezultate pozitive që kemi pas si grup, me grupin 9-16 vjeqë, qoftë për vajza, qoftë dhe për djem, e thash dhe shparë që është rriti qik të gjithë, është rriti cilësia dhe kërkesa për të marrë me sport, se të gjithë të rritë duan të jenë dhe protagonist me fotoritetin, se rezultatet edhe ekipit parë... Sidomos të janë dhe andrat e fëmijëve jërë këto janë që t'jenë protagonist në më vonë. Duan të jenë protagonist, duan të luajnë, duan të marrë edhe të bëjnë dhe reklam vetes, është një diçka, jo, është një frymë te maze pozitive, te maze pozitive në gjithë akademit, në gjithë grupet që punohet, dhe 9-18 vjeqe gjithë të tjerë. Në sa orë bëni stërvitin në ditë? Rrëth një orë gjysë varet nga grupë. Me se cilin grupë, apo? Me se cilin grupë, kuptohet, se më të vegjit bëjnë më të reduktuar në ato në 12 vjeqë. Dërsa këto grupë mosha që, si më thonë, 15 dhe 17 vjeqë, stërvitën 5 herë një avë nga një orë gjysë, se fundi avën e kanë me aktivitetin që marrin pjesë, se gjdo fundi avë qëtu në vëdjel marrin pjesë në kampionatin kombëtar. Kështu që e ritheksoj që kjo fryma pozitivi që është në qytet aktualisht kanë ndikuar pozitivisht dhe tek grupë moshët, qoftë për vajzat, qoftë për djemët, se rezultatet e mira që kanë arrit po e rrisin dhe masivitetit dhe gjithçka. Përveç ekipit parë dhe me moshat kemi gjithë rezultatet. Duke pas rezultatet pozitive kanë arrit shumë dhe pjesëmarrjen e cilësisë. Pastaj kemi edhe perspektivë shumë të mirë për vitin tjetër tek pjesa U16-ave. Kemi grup talentuar që presim goxhara rezultat pozitiv dhe të zemi vend sa më të mirë në kampionat. Do të thotë sa më mirë, do të thotë 4-3-2 të parë. Edhe për djemët 9-16 vjeç dhe për vajzat jemi në 4 më të mirë të në rang kombëtar. Pra përveç faktit që jemi këtë vit, presim që edhe vitin tjetër të kemi pra, një durse, hap. Pra Durrësi Ilija është mbreti basketbollit shqiptar. Po, sigurisht edhe për djemët dhe për vajzat. Drejtën me të drejtën atë që janë bën Durrës vitet e kaluara nuk janë bënë për qytetet e tjera. Do të flasim realitetin dum ne. Janë qujt harremat shqiptar. Dhe për ta ilustru këte, kur hapa ekspozitën, me mend të mija faktikisht gjitha, nuk ma mori meni që do vi njerëz dhe të qajnë mërëna. Kanë nërë dhe kanë qajtë. Jo ato që kanë lujtë, ato që i kanë pa. Që neve në kanë pa. Në kujtove, në riktheve rininë tonë. Nuk, ja, një mu më bëmë, shësi mu bëmë ishi. Dhe ne shpesim të i cime hapa dhe pesohet të një. Nuk e me nosha, dhe bërë një ekspozitë, do vinë, gjë vedi? Bile shpjesën me madhe nuk e dinë se nuk ju bënë një reklam, se që të bësh reklam do të kesh televizor, do të kesh mjetë shtypi që i të reklamosh. Bile shumë kërkoshin që i pati pëse s'ta ke thonë. Që të themë më përgjënë? Kur kaloni, këtheoni, këtheni kërën. Në falë, bëhet dhele dhe një tip të mërimi. Shpresoj të esim e hapët e përsorit, sepse hapët e pare kemi njësë, për esim u gja pozitivisht dhe me moshat. Ti ke si detyrë që është lojtarën në ekipin e parë jërë, po si shikoni këto 5 ndeshën, do të diskutojnë nga pasjave. Unë do me të prejnë që ke kjo pyrët e gjibone. Po. Në botë nuk eksiston kjoj mentalitet që kemi nërë. Cili mentalitet kemi nërë? Në më dhanë që erdhëm dhe ne do të dalim kampion. Shë kampion një delë. Jo, mu s'po të tema të dalë kampion. Prit pa më gjojnë, më gjojnë shikëte, se më dhanë, ne e kemi. Pra, edhe onë t'i foli. Për basketbol, kam sotë basketbol. Rezultatet vi vetë. Gjaveti, rezultatet do vi. Po, janë 10 ekipe, janë gjithë i soj. Një të dali kampion, nuk dali i ditë. Por ama,
Unë di kam shumë rrit dhe shëtë bëllë. Po, po. Kjo është qëllimi kërështë. Kjo është ide. Pse në bazë. Edhe, po qikoj, është dhe nga menatët e fotbolit gjithë. Nuk qanë njëri së humi, gjithë bërtasit dhe kur ka humi ekipi. Në më dhamë në japin kuraje, sepse dhjetë që një të bitoj, sa ti me kejtë. Pra, kjo mentalitet do që ti që të mësohet, ato të lujnë. Se po lujnë mirë, atëri që të fitojnë. Ondi 5 ndeshe, 5 finale, të uta për balë Goga Basket. Ekipi të utës të rritur për djemë u bo prej disa viteve që jemi pretendent. Mendoj që edhe këtë vit do të vlerësoj maksimalisht si çdo vit tjetër dhe them se do të arrim rezultatin pozitiv. Në tilla ndeshje, ekipi ynë ka tregu gjithmonë seriozitet dhe i ka dhënë shumë rëndësi. Sidomos finale. I bën më të bukura këto finale fakti që bëhet derbi këtë qytetin bregdetar. Sigurisht. Ka ndodhur në një tjetër. Sigurisht. Jo, në Durrës jo, se aktualisht një ekip ka qenë gjithkohës, tashi që është bo. Por them që kjo e rrit akoma më shumë rëndësinë edhe pjesën sportive e rrit shumë lart, kupton? Ky derbi, si më thon. Por mendoj që ekipi ynë do ta kaloj me sukses dhe këtë. Si gjithë trofet e tjera që morëm këtë sezon, mendoj që e ka forcën dhe çdo gjë që do ta realizoj prapë, do të dalim kampion. Fardi. Problemi që shoh vetëm te te ekipi Durrësit është fakti që kemi pasi një vit me shumë aktivitete dhe e shoh pak lollur, po duke parë. Jo, po ti për të lollur ndeshin e mbylli 2-0 Partizani, po të vartu është Goga më lodhur se. Jo, ne edhe ne jemi lodhur sezonit. Lodhur me pjesa e sezonit e kanë fjalën, ë, fizikisht, por kena pas kohë për të rikuperuar sepse e mbyllëm më shpejt se Goga 2-0. Çifti parë. Edhe kjo na la më shumë kohë për të shplodhur, për të rikuperuar energjitë që kemi humbur, por jam me besimin sepse ne kemi fituar goxha eksperiencë me ndeshje decisive, pra siç janë finalet. Jemi rrahur pak më shumë se Goga, duke filluar sy nga finalet e vjetshme dhe këto tanishme dhe kjo eksperiencë ne do nanimoj goxha për të thyrë Goga. Profesor, ndesha parë, jashtë. A ty fillon një historia? Në që kjo është, ne, dhe më thanë, Shqipje thonë që kjo është luft, është betej. Betej, pra na e tashe pak parë që nisi të djelë për plasën brirët. Fillimisht Goga, kjo të uda kishtë ekipin më të mirë, me thanë drejtën dhe sa Goga. Po këto gjërat ju më bënë, ju më dërunë, e do pësumë pak ekipin. Largimi i lojtari që ishte aju, kote që ishte përthu që gati gjusë ma ekipit. Pa tjera, i lojtari. Me gjërat e ekipit dhe pa te, ka gjithë forësa ka lujtë. Po, nuk mundën do të të rrinë ose të rikuperojnë. Të shi finalja, është finale. Këtu e gjithë, ajo, shpresa është ke mobilizimi, që do të kemë gjithë të lojtarë në vetën e tyre. Të dy ekipeve nuk i mund. Ma natyrisht, pa ne pa flasim për kraun tonë, se si ne, natyrisht e rrata. Nuk mund thush do që ne jemi më të mirë se ato, dhe ato janë më të mirë se ne. Nuk ka, finale. Jo, pa ekipi për mu për thush e janë barabarta. Do të fitoj, a i do të gaboj me pak. Shë vërte. A i do të gaboj me pak, do të fitoj. Po ka punë ato, do fitoj të uta. Po për dhe ka bubë ne, do fitojnë ato, faktikisht. Ditë në djelë është ndeshja parë, po ja. Ditë në parë, djelën është në atje në te Goga Basket, sepse ato kanë mundë me venin e parë. Po, po, qartë është ndeshja parë. Ato kanë një prioritet, i kanë të ndeshje në mrena. Por nëse mbyllën, sigurisht nëse shkonë finale. Në shkonë finale. Po. Nuk e di, nuk mund të them do të e fitojnë këto, po të themi për këte që mëjmë në gjyra, themi fitojnë të uta, faktikisht. Me qenë realist, unë për vete, them që nuk di se kush do ta fitojë. Edhe unë jam shumë skeptik. Jo, për të qenë në shumë e fort situatë. Këto pretendojnë, ose ne, po them unë ne, se kur jemi ne aty mrena, po ekipi... Kur themi të uta, sepse ata në profesionë, sepse ata në qytetit. Kërkojnë, në tjetën kohë kërkojnë dhe ata atje. Neshet i kanë zhvillu në fund fare, ato kanë të regu të që kalu hatje, për të isa e kalun me 3 play-offin, ato e kalun me letë, me 2 fitore. Ne do t'jemi këtu ditë në Hanë Ilija dhe kam përshtypjes do t'jeshtë edhe ti sërish në panel për të diskutuar në ndeshjen e parë që do të zhvillohet ditë në djelë, nëse nuk e në dojnë për një më tjetër, sigurisht. Problemi, e di që është problemi, me që ka dhe i temë, edhe kjo rëndësishme është, që ne nuk kemi mësua akoma
domethënë me një panel të tillë që diskutoi që të dalin 10 metat dhe gabimet dhe të mirat, sepse ndoshta i pal tjetër fyhet. Domethënë që jo, ne pa fyhet. Jo, se ne do fyhet. Janë evidente ose jo se ne do fyhet. Kemi dalë televizor me jo, ndoshta ajo pal që ngjon dhe nxjerr mshime, por atë është shumë pozitive. Absolutisht po. Sepse dy sy ose 10 sy janë më shumë se sa dy sy. Për të pallë dhe për të kriju dhe për të dënuar se ku janë gabimet e ku mund të bëhen që mund të ketë përmirësim. Në këtë aspekt e kisha. Shumë punëtorit për atë përgjigjen ato që e servisin, nuk përgjigjem as unë as ondi as kë. Absolutisht. Ju përgjigjeni për ato që paguani. Po, neve do plasim mendimin ton. Po. Po duhet që ta marrim parasysh, kjo është problemi. Ja marr, marr parasysh sepse ne këtu themi secili mendimin e vet, pa edukuar tjetrin. Pa gjithatë. Pa dashagëqësi. Megjithëse mendoj se ekipi i Utës ka edhe një armë të fortë që kemi sportdash si Dursak që mbështesin 100%. Kështu që kjo është një armë plus për të arritur suksesin që mendoj se do të jetë garantuar. Po presim me padurim. Për mua ka vetëm një gjë. Të fitojë Bajmiri. Po. Të krijojmë mishina janë mishina. Se aty kena krijuar dy ekipe sikur po krijojmë shumë më mishina jemi tjetrin. Te ka dhe lezet në jemi tjetrin. Jo, po. Nuk, kjo nuk ka lezet fare. Unë kam luajtur në Tiranë, unë kam luajtur në Tiranë me Partizanin 1 minutë. Ka tjetër mentalitet. Jam shumë mik, ose jemi shumë mik. Të gjithë njëri me tjetrin, si me Dinamos, si me 17 dojë, se studenti është në shpërndane për rethaj për Dinamos. Në fush, gjithë se cili inkurajon skuadrën e vetë. Deri jashtë, nuk fillon shahat njëri me tjetrin. Ne këshu, ty këshu, në manë në kuptimin e mirë fjallës. Këto derbet i kanë gjithë, nuk është... Këto derbet i kanë gjitha, nuk ishë pëton do. Nuk ishë pëton do. Nuk shikon, nuk menoj. Nuk shikon aqë fëtot sa shikon ti. Unë kam lujtë në derbin e Tiranës shumë vite, normalisht me shumë aktivitete. Ma shënë që kemi qenë miqë. Ke qenë Dursak të përnaj? Ja. Ja kam qenë Dursak. Mu ke Partizani nuk më kanë arrua si herë. Po bravo. Dhe sot e kësaj dita, nuk i njofë. Nuk ka pas interesa personale. Ja, ja, nuk i njofë. Por ne ishim shokë dhe miqë. Në fush ishim, atë i thash, se këshu në thonë dhe Petri Dumja. Jeni në fush betejës. Që të thotë këtë batutën e Petritit sepse jemi në limitet e fundit kohës. Faktikisht po bëjmë shenjë rrjetë. Petri Dumja thonë në fush, ja mik, do luftosh për fitu, ta mundish. Jashtë je mik. Adikisht, kjo frymë duhet t'jap duhet të ngjithmonë të pjetë dhe unë te... Po të shine lutë, me në dy shokë. Të shine, pse fitoj kjo dhe homo, dhe zhje mund, ose kjo që ka mapa me këte, jo më dha, ne do shkim pimi kafe, fitove të lumët. Fitoj, jem e i zoti. A kam gëbim. Në zdo qytet që shkoj me fmit, i kam thonë, në fush, jemi në luft, për të fituar lojën. Ja është do t'i bëjmë miqë, sepse për dhe ku të shkojmë i qytet tjetër, të kemi shokë, do rritemi. Kjo është kjo bukurje e shkojmë i bënd tjetër, kemi të shimajim telefonat në presin. A kjo është bukurje e shkojmë. Andis femrat ti nuk e ke për këtë problem ke femrat, se femrat janë jo, pak jo, mëra. Jo, e ke gabim të pjesë. Jo, se dhe të jura, e dhe të vajzat e një dhe luftësht. Por ne e kemi për detyrë që i mësojmë dhe të gjithë fëmijët të bënin pak rolin e psikologut. Nuk diskutohet që brenda në fush të ketë një luftë sportive. Jashtë saj të mësohen me edukat tjetër me të gjithë. Mirë kemi mbritur në fund. Më të dy llave me gjithë, më thonë, po përsa sepse je më i madhi, jo, më vjen mirë, që mas një jetë shumë gjatë, në gjithë, kryon të stila panele, po sigur do kryon edhe më shumë, për të vanë menime, për të vanë menime për basketbolin, kush më pak e kush më shumë, kjo pun të heci për para. Që ta dishe dhe ti tani, Zoti Korea ka një projekt, që tash edhe në vazhdim do bëjmë një mision të përjavshëm sportiv që do flasim vetëm për basketbollin. Shumë mirë. Dhe do ketë ftuar trajner, specialist, shumë mirë. Sportdashës nga fusha të ndryshme, po do thosha është domosdoshmëri për ta çuqë sport përpara. Është domosdoshmëri, sepse kushdo që do të ndjojë, do të nxjerrë një mësim, si lojtar apo ngjojë. Absolutisht. Si trajner, si dashamir, domethënë është gjë shumë pozitive. Profesor, shpresoj që të kem her pas herë në panelin tim. Studen Adria Sport. Sa ka mundësi për të dhënë mendimet e mia? Ne kemi ardhur pa cënuar tjerë, se si kemi qef. Jo, nuk do të cënuar si jam. Mirë. Për te batutës kemi mbritur në fund të emision tonë, nëse s'kini diçka tjetër për të shtuar, unë ju falenderoj të treve që ishit sot me mua në studio, po zotila se ti do më dëpreshër pasirë, po. Do shat shtoja, bëjmë një ftesë për fëmijët si unë si ondi, po. Pavarësisht se ne kena prurje po, ja, në ekipët tona, po janë të registrohen, sepse... Normalisht që të vinë sam në servitje, të jenë pjesë e grupeve tona,
për ta çuar më shumë basketbollin dorsak përpara. Po, dhe për të stërvitur ata fizikisht që janë në formë më të mirë, qoftë fizike. Jo vetëm basketbolli, çdo lloj sporti. Çdo lloj sporti. Ora e lidhjeve përmendi edhe Ondi Shpar janë tek mjeshtria sportive nga ora 5 e sipër do mgjen mua dhe profesor Ondin. Në orën 5 janë aty. Kush është interesuar do ketë kontakt me ata. Në këto emisione të ketë një thirrje për gjithë. Absolutisht. Popullin dorsak, kryesisht për shkollat, drejtuesit e shkollave, mësuesit e edukimit fizik. Ket pak më tepër sensibilizim le të them. Që tieni shik më të nganu, shikon një fëmijë për shembull që ashtu ndi shikon ashtu në shkollë, sepse ata në shkollë ta drejtojnë. E drejton. Mund t'i kurrë shumë boshin kur kishte ekipin e tribe në ato vitet e asaj. Vjen dy leve sa më thonë më ke këto dy. Megjithatë, falenderoj me Adre TV se po i bën publicitet akademisë. Jo, shumë mirë. Shiko, televizion është një shërbim të... Po, po, po. Jo, këtë pjesë, falenderoj. Jo, vetëm sportit, po, ju si që edhe kini parë, gazetarët tonë të terenit, dalin në çdo ditë në teren për të pasqyruar problemet të shumë datë që hasin për ditë qytetarë dorsak. Në takon kjo pjesë. Mirë, dakord, dakord. Sepse jemi një shkallë shumë pozitive, jo vetëm nga Adria, po, dhe televizion. Gjako, Hira dhe Prifti, unë falenderoj që ishit me mua sot këtu në studio, unë shpresoj të kemë sërish në panelin tim, ne do të presim e padurim ditë në djelë, kur do të zhvillohet dhe përballja parë mes Teutës dhe Goga Basket, e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbolit, një pesë ndeshje që do të vendosin titullin se ku do të shkoj ai, do të shkoj tek Teuta apo do të shkojë te Goga Basket, këtë do ta tregojnë lojtarët në fushën e lojës. Janë 5 ndeshje të pesta për të parë, po i presim me padurim. Unë ju përshëndes dhe ju le takim ditën e hënë këtu në studion e Adria Sport. Natën e mirë dhe miru takofshim.